Për replik. Replik me kryeministrin. Po patjetër pra se më përmendje, dëgjova po. Tani më vjen mirë që kryeministri për të disa të herë e ka mendjen dhe ndjek siç e kemi thënë gjyqet e drejtuesve të lartë opozitës dhe nuk qeverisë, prandaj Shqipëria është në këtë gjendje. Më vjen mirë po ashtu dhe dua ta vë në dukje që ishte ekspert i nivelit lartë i rrotullimit gjërave në gojë dhe besoj që për gjithë që e kanë mendjen aty i bëri që t'ju lëshoj goja lëng. Dhe është disata herë që e mban në gojë këtë mënyrë të foluri dhe rrotullon gjithandej. Dua të them që nëse në një rast të vetëm kam paraqitur raport mjekësor publikut, jo këtij, se ky është mashtruesi nivelit lartë që i ikën me vrap si çikën. Po gjeti një raport paraqitur prej meje për t'ju shmangur përballjes me këta, unë le mandatin, po ndryshe duhet ta bëj ai. Nga ana tjetër, zotri, ministrat e tu të brëndshëm në mënyrë të një pasnjëshme, njërin që e ke vendos tani një fatzi për të drejtuar gjasë me Komision e Reformës, duhet dhe për t'i bërë presion SPAK-ut, duhet tjetë në tim nga SPAK-u dhe do t'a qojmë ne në SPAK, si subjekt të ligjit antimafia. Ministrin tjetër të brëndshëm sot e ke të dënuar kur dile këtu dhe më thoshe kur ty janë mes fushave me kanabis që nuk janë vërteta. Të njëjtën gjë, një 600 e kusur gjyqe, të gjithat fituar a njim njim eksponentët e tu, të fundit dje me një të dënuar për prostitucion në bashkinë e Divjakës, një ish tjetër. Kështu që kur del edhe thua të pavërteta, rri aty dhe përballu dhe mos ik si frika cak që thu një gjë, po ti nuk do t'ja dish se ti e niveli lartë. Nga kur zgjidhesh ti, po ku jep llogari? Jep llogari para eksponentëve të krimit organizuar. Jep llogari për para personaliteteve të krimit organizuar me lidhje ndërkombëtare që e ke kthyer Shqipërinë në han me dy porta dhe në qendër operacionale për trafikun e drograve të rënda, siç ta thot Departamenti Amerikan i Shtetit. Kryeministri ishte prezent në interpelancë dhe u përgjigj dhe më pas vijoi në një takim me presidentin e Izraelit. Është krejt e mirëkuptueshme.